ishte dimri vitit 1979, kur K. Kaziu kishte përfunduar në burgun e Spaçit, si burgosur politik. Përveç torturave nga xhelatët, puna në mënyrë ishte shumë e rëndë për të burgosurit e pangrënë dhe të paveshur. K. Kaziu i kujton me shumë dhimbje shokët e tij të torturave në atë burg, por më shumë në mendje i kanë mbetur dy të rinjt që vdiqën në zgafellat e asaj miniere në burgun e Spaçit. Në galeri temperatura ishte 60 gradë dhe plasje vape, kurse jashtë temperatura ishte -17 gradë dhe sa po nxirrnin vagonin mbuloheshin në avull bore ka kondensimi i temperaturës të trupit me atë që ishte jashtë. Në këto fronte, kam punuar me H. Hoxhën, kreu i organizatës antikomuniste në Shkozet, që ra në burg në moshën 18 vjeç. Dy vetë shtynim deri në 1 km vagona 2 tonësh të mbushur me pirit. Ishim të rinj dhe e përballonim mundin e madh. Në front kishte edhe djem të fuqishëm që ndihmonin të tjerët. Në galeri rinim lakuriq dhe këmbët na qulleshin nga uji që tepërtonte në çizme. Na trajtonin si sklever. Ushqeheshim shumë keq, me 700 gram ose 800 gram bukë në ditë dhe supë me spinaq, që kur fusnim lugën mbushe me zhavor, nga që spinaqi nuk laj fare. Futej në kazan me gjithë balt. Për ish të burgosurin, K. Kaziu nuk mund të harron fytyrat e egra të xhelatëve policë të burgut të Spaçit, që kur nuk e ngopën me torturat, urinë dhe keq trajtimin atyre djinve dhe burrave që padrejtësisht po vuanin ndënimin në burgun famkeq. P. Koka është një prej tyre. Xhelati i Spaçit, P. Koka, edhe për të ngrënë bukën e mykur dhe supën me krimba, miza e gur, na mbante 2 orë në rresht jashtë në ftohtin e Spaçit, në temperaturën deri në -20 gradë. Kur ktheheshim në kamp, të raskapitur e të torturuar, na zhvisht një lakuriq për të parë nëse kishim me vete ndonjë mjet të fortë, lev, dras, asende të tjera. Në vitin 1984, gjatë punës te vakëmbën, ndejta 2 javë në Rëshen dhe më pas në spitalin e burgut në Tiranë. Më vu në Alçi dhe më transferua në burgun e Shënkollit në Lezhë. 2 vite më pas, transferohem në kampin e ndërtimit të Bulqizës së Re. Më kishte marr malli të shikoja një krutan. Me kamion vjen një shufer nga Fushkruja, i cili sillte materiale ndërtimi. Ishte S. Halili dhe unë e njihja. Ishim rritur me të dhe më kishte marr malli, edhe ai dukej se donte të fliste me mua. Mora guximin dhe fola me të. Sa po iku kamioni, më janë sulur oficeri dhe policët. Më futën në kapanon dhe më lidhën në krevat. Morën një ristel dhe më nxin trupin, duke më qelluar sa njëri tjetrit derisa u lodhën. Nuk lëviza dot për më shumë se një javë nga plagët. Në vitin 1988, një pjesë të burgosurve na dërguan për të bërë kampin e Tërnovës, pastaj tek 325-a në Tiranë për ndërtime të reja në kampin e Bardhorit në Kavaj dhe së fundi për të bërë vilat tek bloku në shtëpinë e pushimit në Durrës. Këtu dhe u lirova, më 31 mars të 1990-s, duke dalë gjallë, pasi kishin nisur të ndiheshin proceset e përmbytjes sa ti sistemi të ndyrë, vrasës e barbarë. Unë kam parë me sytë e mi se si kanë mbetur në galeri të burgosur, si kanë vdekur duke kërkuar ndihmë dhe si janë gjymtuar e masakruar. Në vitin 1983, isha në front, në galeri. Pran frontit tim punonte L. Vuka nga Vërmoshi i Shkodrës dhe M. Çuka nga Ersteka. Fronti kishte vetëm 4 vagon pirit. Polici punës quhej D. Ndreka, kurse brigadieri lirë P. Deda. Ata pan frontin dhe duhej të vendosnin për të lejuar punimet apo jo. Galeria kishte dhënë shenja shembje të dukshme dhe këtë si Luci dhe Manushi ja bën të qartë. Të dy ishin djem të rinj, ishin dënuar për tentativa ratisje dhe agitacion e propagandë. Polici dhe brigadieri u dha urdhër të futeshin në galeri, o normën o shpirtin, u than ata dy të rinjve.
Lëvukaj dhe më quka u friksuan pasi u kërcënuan se nuk dilnin gjallë nga galeria nëse nuk futeshin në front. Kishte kaluar mesi natës, ishim turni tret. Galeria dha shëmbjen tjetër dhe pas pak një masiv i madhër ambi të dy. Dëgjova britmat e luci që erdhën dhe u shuan. Manushi kishte tub ajri në gojë dhe me që tubi mbeti jashtë masivit të shëmbur, ne mundëm të çanim materialin dhe të ancirnim të gjallë. Lëvukaj në nxorën pas tre ditës që kishte mbetur në galeri. Me sa më kujtohet, asnjëri për tyre nuk i kishte mbushur 20 vitet. Pas kësaj ngjarje, Manushi nuk u bë më njëri, tmerri që pa dhe që përjetoi i dha goditje mendore. Ai tregon se si protestonin pas aksidenteve të qëllimshme apo dhe vrasjeve në burg. Sa herë që ndodhnin aksidente të rënda dhe vdekje, për shkak të mos sigurimit të kushteve teknike, ne gjenim mënyra të protestonim. Nuk ishte i pari lëvukaj që mbeti në galeri. Me që unë e pash me sytë mi të gjithë skenën e vdekjes fillatarshme, i shkrova një letër H. Isait. Atër Isai ishte ministër i brendshëm, i tregova me ulësi se si kishte ndodhur ngjarja. Unë shkrova në këtë letër të cilën e dërgova ministrit për ta postuar te korrieri i burgut se policit të Ndroka dhe brigadieri P. Deda ishin shkaktarët e vdekjes së të burgosurit Lëvukaj. Letra nuk ishte dalë kur nga burgu. Këtë e mësova jo më shumë ditë më pas, kur një i burgosur më tregoj se asnjë letër nuk shkon të asnë shtëpi tona pa u lexuar nga komanda e burgut. Kështu kishte ndodhur dhe në këtë rast, dhe pse unë i drejtohesha ministrit. Më thritën në komandë, më bën presion, më këshilluan, se po të hapja gojën për ato që kisha parë do të më vrisnin. Policia e burgut, ata që kishin miqësi me dy autorët e krimit, donin të më eliminonin. Kur e morën vesh të burgosur që më njihnin, nuk më linin vetëm asnjë çast, dhe aksidenti që pësova në galeri një vit më pas më shpëtoi nga vrasja. Unë nuk u futa në galeri për dy javë, nuk flija gjumë dhe u bëra me fiksime. Më dilnin para Lëvukaj dhe Mëçuka, britmat dhe lëngimet e fundit të lucit, të burgosur që gërmonin materialin me lopata e thonjë. Të burgosur të ndërgjegjes janë ndeshur në këto kampe, me të tilla gjëra që nuk besohen. Shumë u ekzekutuan në një forma në një tjetër, duke u deklaruar si vdekje aksidentale, të tjerë u gjumtuan apo humbën kujtesën, shumë u ndanë nga gratë dhe fëmijët dhe pësuan depresion, përpati dhe nga ata që mbijetuan për të dëshmuar krimet dhe masakrat e atij regjimi.